Të ka ndodhur edhe ty të shihesh çdo mëngjes para pasqyrës e të vësh re disa rrudha të vogla që sikur po ta prishin Terezin. Mjafton vetëm kaq që dilema nëse duhet të ndërhyjmë apo dilema ty të na mundoj gjithë ditën. Sipas disa studimeve, shumica e vajzave zgjedhin të shpenzojnë për botox rreth moshës 25 vjeçare, atëherë kur fillojnë të duken edhe shenjat e para. Thënë këtë, dermatologja Valerie Goldberg ndan edhe një sekret se si mund të kuptojmë nëse realisht rrudhat kanë zënë vend në fytyrën tonë. Për të siguruar, ajo sugjeron të shohim për rrudha në momentin që fytyra është e relaksuar dhe plotësisht e qetë. Madje thekson se botoksi mund të shtyhet pas shfaqjeve të shenjave të para, duke e lënë në kohën kur zhdukja e rrudhave bëhet realisht e domosdoshme. Por, sa gjatë mendojnë vajzat shqiptare se kur duhet ja nisin me botox? Doktoresh Senera Hoxha, Sibora Bitri dhe Francesca Mucho janë gati për të ndarë eksperiencat dhe argumentet e tyre. Me këtë provën e ballit, besoj që dalim keq me provën juve. Ta nisim nga pyetja e insertit. E bën këtë, bën para pasqyrës, kur qesh to mimikat për të parë? Edhe po mos të dua, përgjithsisht kur bën mimika edhe për rimelin, për lipstikun, për të gjitha, dalin në pak këto të buzëqeshjes, këto tek pjesa e buzëve, këto poshtë syve, tek balli ndoshta pak më pak, po që poshtë syve është më se e dukshme, pak në tek unë. Çfarë mendon? Jo, akoma nuk e mendoj botoksi, me thënë drejtën. Unë për shkak të punës që bëj, jam e detyruar të vë make-up çdo ditë, edhe përpiqem që ta ruaj dyfish, tregoj kujdes ndaj fytyrës dyfish më tepër se sa ç'mund bëja një punë tjetër. Përpiqem kujdesen, përdor vetëm trajtime bimore, nuk jam, le të themi, që çdo ditë të bëj nga një maskë për fytyrën etj. E lë shumë pas dore dhe kam përshtypjen që kur të arrit tek 30-ta ndoshta do filloj të pendohem që pse se kam bërë më herët. E mendon kjo për treguar që nuk jam 30 vjeç, jam 27 vjeç dhe ende nuk mendoj për botox. Jo, nuk e kam problem pjesën e moshës. Thjesht për treguar që nëse ngjaj më e madhe, do të thotë që ndoshta për shkak profesionit. Edhe nëse dal më pak më tepër, po, edhe ekrani do vësh make-upet, ka produkte profesionale, shpeshherë ndoshta edhe jo profesionale, jemi detyruar që t'i përdorim, kështu që ti Francesca? Me veten dhe pasqyrën si e ke raportin? Unë me pasqyrën e kam shumë mirë raportin. Këto pjesën e rrudhave të mimikës unë i kam të theksuara sidomos në pjesën e syve, por gjithsesi mua nuk më shqetësojnë dhe jam e mendimit që bukuria është perceptim personal. Mjafton që njeriu të ndihet të mirë dhe i bukur me veten dhe padyshim që bukur do jetë gjithmonë. Problemi ky është kur fillon dhe nuk ndihesh mirë me veten ose s'të duket vetja e bukur ndërsa shihesh në ekran. Nëse tu nuk të duket vetja, jo ty domethënë, po në përgjithësi në parim, domethënë nuk të duket vetja e bukur, bëj atë gjë që ti mendon që duhet të ndërmarrësh palestër, botox, trajtime etj. Çfarë do lloj gjëje që ti konsideron të rëndësishme që vetja jote të duket më e bukur. Po ti bën një moshë se si bëra vuri moshën. Po, por aman, unë mendoj që kjo duhet jetë kjo qasja për të ndërmarrë pra një veprimtari të caktuar, le të themi, duhet jetë diçka që të vjen ty natyrshëm, pra që ti e bën se e dëshiron, jo e bën sepse shikon trendet e kohës dhe të njerëzve rreth e përqarë. Kjo është pak e vështirë ta ndarë se do të ndikohesh nga ky perceptimi që kemi nga krahasim, nga si rri fytyra, do më thonë, si e ka këshu, do më ka ishte të ndosur, do më të bëm përshtypje dhe vetja mund të duket si kur qalon diçka, pastaj fillon gjen probleme tek vetja jote. Por ja, të pyesim Senerën, në paqe me veten, në paqe me bashkëshortin, e ke pranuar disa ndërhyrje që ke bërë qoftë në fytyrë, qoftë në trup. Patjetër, po. Sa vjeç? 25. Ka qenë ndërhyrja e parë? Ka qenë botoxin, ndërhyrjet e para që unë kam bërë. Sa ishte në insert? Absolutisht, e kam bërë me vetë dije, shumë e lumtur, e dija se çfarë efekti do merrja, kisha parë me qindra paciente që vinin e bënin që ishin më të mëdhaja se unë. Unë e kam thënë dhe herë tjetër, duke qenë që jam bjonde, bardhoshe, duam pirse, fytyrë që e përdor shumë mimikën, por gjithashtu dhe që lodhem në punë, sepse jam në specializime, jam në kirurgji, neve shkojmë në përsalla, operojmë. Do me thënë, orët e gjumit nuk janë si një vajzë që ka vetëm atë kujdesin ndaj vetes dhe ndaj fytyrës. Patjetër që e kam pas nevojshme, e kam bërë. Herën e parë biles e kam bërë dozë të plot, nuk kam bërë baby botox.
Nuk ka që nga këto nisjet që ta provoj një qik, më të një qik do kam qenë shumë e bindur se çfarë doja dhe kam bërë dozë të plot, madje ngriva shumë, ngriva goxha, ai sa më thoshte mami me humor që të keqen mami e bër kallçuk, nuk të lëviz më asnjë lloj nervi, asnjë lloj ndjesie në fytyrë. Sigurisht që ajo është e përkohshme, kaloi efekti. Dhe tani unë kam filluar që bëj në sasi shumë të limituara, do më thëmë bëj doza baby botox. Pa tjetër që bëra... Po pse ky kthim mbrapsht, ishte nxituar ajo ndërhyrja e parë? Po, kuptova që bukuria e vërtet është kur ti i lëviz qik vetullat, kur ti ke pak rudhje, sepse ti në një farë mënyrë e shpreh atë që ti po ndjen, atë që ti percepton. Je më njerëzore. Ndërkohë që ajo ngrirja ashtu ishte shumë plastike, shumë prej kukulle, si mask. Nuk ishte e vërtetë. Pas ka zënë vëndaj për caktimi mamit, si kauçuk. Sidomos kur ma tha mami im, do me thënë, pa tjetër që më vrau. Edhe tani, duke parë, edhe mësua më shumë bjeta, pa tjetër që ndikon syri, neve ndikohemi nga ajo që shohim, neve i pam ato vajzat e egzageruara, i pam ato fytyrat. Ka disa shumë për pasaj që janë të frikë shumë. Neve mësua më shumë dhe dim se çfarë duam të bëjmë tani. A kupton, jemi më koshient se kush është e bukur edhe ku kalon në abuzim dhe në teknik. Duke marrë parasysh që kohët që kanë ardhur tani, ndoshta është bërë pak më e thjeshtë për gocat që ta ndërmarrin një hap tillë, për shkak se ndoshta injektimi botoksit tashmë nuk është me dhimbje, besoj. Asnjëherë nuk ka qenë me dhimbje. Botoksi asnjëherë nuk ka qenë me dhimbje. Ndoshta edhe doza që... Doza, po. Mënyra se si tani luhet për llogaritjen se sa ka nevojë një mosh X apo një zonjë që vërtet i ka rrudhat më të theksuara, ka ndryshuar. Sepse në fillim neve ndoshta nuk e kishim aq të qartë, domethënë idenë. Edhe nuk ja dinim t'ia shpjegonim pacientit se çfarë ai dëshironte. Sepse sot ka pacient që thon nuk dua të kem rrudha statike, pra kur unë qëndroj dua që të jetë e shesht fytyra, por unë mund të kem pak rrudha dinamike, do me thënë, kur unë habitem të ngrihet pak balli, të lëvizi. Por kur të rrie shesht, nuk i dua ato thellimet, ato kanalet, kur rrie qet. Prandaj, neve tani bëjmë në dozat të reduktuara, në mënyrë që të lëm një farë naturaliteti, por jo aq sa kur pacienti të rrie qet, të duket që është kanal. O kjo, pastaj në momentin që aplikohet vetëm një herë dhe pastaj ajo me kalimin e kohës e humbet efektin e vet, duhet të aplikohet kohë pas kohe, apo se përgjithsisht kjo i tremb ndoshta edhe vajza që do tregohen varura, do krijon varësi ndaj botoksit. Vajzat shqiptare nuk më duken as pak, domethënë të trembura nga botoksi. Dhe kam përshtypjen që ne edhe në media, revista dhe kudo e promovojmë aq shumë modelin e kësaj vajzës kukull në tipare, në qëndrim, në sjellje, në përmasa, sa ndoshta dhe po humbim esencën dhe po harrojmë që bukuria është më shumë se sa një përmasë dhe një kuadrat i bukur. Kam përshtypjen gocat mbi 20 vjeç tashmë janë vetëdijshme, të përgjegjshme për gjëra që bëjnë. Nuk është aq e thjeshtë, nuk është aq e thjeshtë sa të ndikohen kaq kollaj nga çast në serviret. rrjetet sot ti po të hapësh Instagramin, një scroll të bësh në Instagram tek others për shembull, jo tek miqtë tu, ti shikon vetëm modele vajzash të cilat janë super të bukura, të cilat janë super me përmasa, kuptohet me atë bukurinë që ne... Ato vajza ndjek. Jo, tek others, pjesa tjetër dhe më thënë, përveç miqve që ti mund të kesh. Po, një kontroll i përgjithshëm pa... E qartë, se këto sugjerohen dhe nga Instagram, janë persona... Ato futen më tepër në algoritëm dhe videot që dalin në kanë Photoshop, janë kthyer të gjitha modele gocat. Çdo account në Instagram që mund të shohësh, i shef shumë të kuruara për të çfarë do lloj foto që mund të kenë, duken si modele, sikur janë personazh publik dhe nëse nuk janë. Dhe janë dhe shumë të vogla që tregojnë goxhat ndahen mosh për shkak make-upit. Duke bërë edhe, ka dalë trendi i make-up tutorial që bëjnë gjatë gjithë kohës, edhe këto truket që bëjnë poshtë syve të gjitha. Ne që po flasim jemi nga 50 vjetë, se tani, ti adoleshente, mund të kesh bërë dhe fshehur azimadje, diçka për shumë. Me ndërhyrje me kështu make-up e kisha të këto videot. Më vogël se adoleshente, do që kur ke qenë fëmijë, ke qef provoshin çik nga produktet e mamit. Ndoshta jo kaq produkte siç janë tani, po me ato që kanë qenë kryesore të gjithësisht. Pa rimel ne vendosnim për thjesht për treguar çik që shkëlqyesi ka qenë. Po mirë, lapsi pak i zi, ndoshta ka qenë dhe në trend që të lyej edhe pjesa poshtë, ndoshta pak në fund për ta treguar syrin si ketë aj. Ka që këto, po fondatina duke i përdornim, për shumë kur kemi qenë fëmijë, apo edhe për të provuar. Ka qenë një teknik tjetër se si lyeshin në vitet për shumë 90 dhe tani vajzat bëjnë ndryshe make-up.
Në vitet 90, në fillimin e 90-s, do me thënë bënin më tepër ato sytë e sfumuar, sytë e erët, një buskuq të erët, të kuq ose vishnje, ndërkohë që nuk ekzistonin këto prerjet e fytyrës, highlight, kontur, blending, këto truket, për treguar ndoshta edhe s'është e nevojshme fare që ti të bësh hundën, nëse kemi probleme, mjafton që pjesën ballore ti vësh shkëlqim më tepër dhe anësoret i erëson pak me fondatinë dhe duket hunda mrekullueshme. Punën juve? Po konturimi është vetëm 2 orë, se pastaj shkon e heq make-upin edhe asgjë nuk e zëvendëson kirurgjin plastike. Operacionin e hundës flas. Ka ndalë ca teknika tani që ne bëjmë mbushje me filler, me acid hyaluronik për persona që kanë për shembull vetëm një depresion të pjesës të zonës këtu ku lidhet me ballin, neve thjesht bëjmë një iluzion optik që në profil pacienti duket sikur ka një hundë të drejtë, por realisht ajo është diçka që ta rrit hundën, nuk është se ta zvoglon hundën, ndërkohë që kirurgjia është një gjë tjetër. Ama vijën e ka ndryshuar. E bën më precize dhe duket më bukur. Edhe diçka, për sa i përket botoksit, se e preku pak si Bora dhe ishte shumë interesante. Botoksi është një toksin. Unë gjithmonë ja them pacienteve, është helm, e cila ka një efekt të përkohshëm në relaksimin e muskujve. Kur neve nuk e përdorim muskulaturën, për rrjedhoj edhe lëkura nuk krijon më rrudha. Por është gjithë shka e përkohshme. Nëse ne nuk e bëjmë më, nëse e aplikojmë vetëm një herë dhe nuk duam ta bëjmë më, nuk është e thënë që lëkura do plaket, apo do varet, apo do bjeri. Jo, sa përshpejton ndoshta botoksi procesin e plakjes? Jo, botoksi nuk përshpejton procesin e plakjes, nëse nuk e bën më, nëse stopon për një periudhë. Përkundrazi ti dukesh akoma më mirë, sepse mimika jote për rreth 6 muaj ka ndetur e relaksuar dhe për rrjedhoj këto rrudha janë shtrirë, janë hapur disi. Unë kam shumë shembuj që ndonjëri postoj për shumë në Instagram dhe them 2019, 6 muaj më pas dhe tani që ka ardhur përsëri për botoks. Ti bër një diferencë midis herës së parë dhe kur asaj i ka dalë efekti herës së parë. Rrudhat nuk janë kthyer plotësisht. Është bërë një studim shkencor dhe ka vërtetuar që mbas përdorimit parë nuk rikthehet plotësisht 100% mimika. Rreth 90% e muskujve rikthehen. Një 10% qëndron si i fjetur dhe kjo është ajo hilje që lëkura vazhdon dhe duket akoma si më e bukur, si pa rrudha, më me shkëlqim. Jo, e dikush është problemit paktën që shofim... Po, dëgjonim gjithë bëmëndje se nërë. Ka negative diçka. Binda, do bëj botoks. Ka negative? Do sigur, për se s'ke gjuar negativet. Negativja dhe si e gjdo produkti tjetër, botoksi ka këtë që ta hollon muskulin, sepse një muskul që nuk përdoret, atrofizohet dhe vdes. Duhet gjithmonë... Që do me thënë si përkthehet kjo me që hollohet. Duhet ta mendoni si një... Do marrë një shembull si një njeri që është në karrige me rrota, që nuk i përdor këmbët dhe muskujt e ati janë të holluar, sepse nuk janë të përdorura muskujt. E njëjta gjë ndodh edhe me disa zona të fytyrës, ku ne aplikojmë botoks. Por kjo gjë ndodh për persona që bëjnë rreth 10 vjet rresht, pa ndalim, 3 herë në vit, me doza abuzive, do me thënë nuk bëjnë këto luhatjet që ty t'ka dalë botoksi, okej, e lë, e shtyn dhe 2-3 muaj, që muskuli ta rimari pak atë aktivitetin, atë fortësinë e vetë. Ideja është ti kur busqesh pastaj, apo kur flet, nuk të... Jo, thjesht ti humbet volum në zonat caktuara. Do me thënë, humbet volum tek pjesa e ballit, apo anash syve, sepse këto janë 2 zonat ku bëhet më shumë botoks, që neve bëjmë më tepër botoks. Dhe ti dukesh si një person që ka vetëm kockën dhe lëkurën. Do me thënë, nuk është bukuri e vërtet ajo. Dukesh si ato vipat e Hollywoodit që s'duat ta them me emra, që duket si të rrëgjuara. Tani u zbinda, kjo originalitetin. Kjo gjë ndodh vetëm tek personat që abuzojnë, që e bëjnë me sasi të... Jo, absolutisht të konsiderueshme. Te kjo pjesë dua dalë, më thënë, nga qa shohim vërdall në Instagram, apo njerëz që mund t'i njohim, mund t'a lidi puna, etj. Ajo që të bëmë përshtypje është tek graqë, të cilat ndoshta për shkak të moshës e kanë të nevojshme që të bëjnë ndërhyrje botoksit. Unë jam shumë dakord për të ndjerë më mirë, për të ndjerë më me vetbesim, më e sigurt, edhe për të reflektuar tek të tjerët, për të ndjerë më mirë vetë mbi gjitha, pastaj në raport me tjerët. Ka raste për shkakun që egzagjerojnë pafund. Dhe jo vetëm që bien në sy që kanë bërë një ndërhyrje, po pastaj e kanë në kompleks, ti nëse i pyet, më fal, a ke bërë këtë, se të duket shumë bukur, po duket që është e bërë, dhe thonë që jo, nuk e kanë bërë, ose ndihen shumë të ofenduara, momentin që i pyet nëse e ke bërë. Dhe kjo më ka rastisur, kam pas raste personalisht, që edhe nëse e pyet... Besoj ke pyetur dhe për eksperiencë. Absolutisht, tani... Unë mendoj që duhet jam një shembull për këtë gjë. Duke marrë parasysh gjithë sa the,
Mosha ideale cila do t'ishte për ta njësur? Mosha ideale... Se kuptova që je penduar për moshën tënde. Jo, nuk jam penduar, Bjeta, jo, absolutisht. Apo ndosha për dozën e thjesht për dozën, po është diçka që është reversibile, do me thënë që kthehet, nuk është se është një operacion që nuk ka kthim. Ti nuk e bën më dhe rikthehet gjithçka si më parë, më kupton? Nuk ka asnjë lloj komplikacioni. Mosha ideale është në varësi të çdo njeriu. Nëse unë kam patur moshën time ideale 25 vjeç, një vajzë që mund ta ketë genetikisht lëkurën pa rrudha, mund ta ketë 30 vjeç. E çuditshme është kur më vin zonja nga 42, nga 43 vjeç që thon ta shtyj dhe pak, jo tani, më fal, por nuk ke kur ta shtysh më. E kupton sepse nëse rruda inkorporohet aty, pastaj nuk të bën më derman botoksi se duhet shumë punë ta mbushësh me filler, me dhjam ose me teknika faceliftingu etj etj. Do të thonë edhe në rastin tim paska ikur koha. Lëre fare. Okej, në 5 situata që lidhen me paraqitjen, megjithësa po flasim. Në foto me shoqen e ngushtë e editoj fytyrën për t'i zhdukur rrudhat, apo e postoj foton siç është? Nëse kemi problem vetëm rrudhat, nuk besoj se do e editoj. Nëse ka ndonjë problem tjetër, ndoshta me njolla në lëkurë, apo kam ndonjë akne, apo nuk është pozicioni im i preferuar, apo ndoshta më det pak strabizmi në foto, sigurisht që do e editoja. A editohet. Absolutisht. Mua më pëlqejnë këto fotot që janë solare, pra që njerëzit janë duke qeshur. Nëse është ndonjë nga këto fotot me shoqërinë, sido që tjetë është okej. Rrudhat janë të mirë pritura. Nëse nuk më pëlqen më pas, thjesht nuk e hedh. O, si editoj se unë bëj botoks, nuk e kam që nevojshme. Jo, nuk di ti editoj. Ke marrë masat. Në farmaci, zgjedh kremin më të shtrenjtë për të parandaluar rrudhat, apo dëgjoj këshillën e mamit për mas në kushte shtëpie? Po e nisim prej teje. Unë faktikisht është turp të thuash, po unë nuk marrë vesh nga kremrat, llojet, apo markat, produkte që përdoren, bie pre e sugjerimeve, ndoshta të farmacistëve apo dermatologëve, sigurisht në fund gjoj gjithmonë këshillën e mamit, me bio, me çdo lloj maske bio, me vajin e ullirit, me avokado, me vezën, aloe vera është shumë. Aloe vera. Kështu që mami. Fiton mami. Unë mamit ja kam ndaluar të më jetë gjithologe, dhe në është doktoresh, se njëra shkoj bëjnë në i dermapen, në i trajtim, dhe në të kundër të marrë gjithmonë konsulencë nga një person i fushës. Ose çfarë mund të lexoj. Pra kremi po dhemi, jo mami. As kremin e vetëm se është i shtrejt, po gjithologe shumë e bukur. Këtë ta përdorin. Mama kanë eksperiencë jete? Jo, në vlera absolute. Po për shembull, të jemi realiste, unë mendoj që brezat shqiptarë nuk është se kanë një kulturë shëndetësore shumë të madha. Dhe ti tani nuk mund të japësh dhe këshilla për shembull dhe për dhimbjen e kockave dhe për fytyrën dhe për ke eksperiencë, ndoshta mund mos ketë qenë gjithë mbështetja e shëndetësore nga institucionet, po për shkak të kësaj kanë gjetur mënyra, forma të tjera, kanë shpikur për ta kompensuar, po vlen për një diskutim tjetër, tani që përmendoj. Se ne? Unë jap këshilla mamit. Të dëgjon mami? Po, më dëgjon. Ajo që po thoshte edhe Francesca ishte shumë interesante për brezin, se do ta kap vetëm me një fragment të vogël. Prindrit tani ose nuk kanë dashur, nuk kanë patur shumë informacion, sepse ti po ti shikosh zonjat që janë sot nga 50 vjeç, të gjitha e kanë dekolten e djegur, sepse ishte ideja që duhet të nxinin këtë zonën dhe i rinin diellit kështu. Nuk kishin informacion për krem me faktor mbrojtës, nuk kishin në mbar botën, domethënë këtë lloj informacionesh për kancerin e lëkurës apo për ato dëme që dielli orës 1/4 të sjell etj, domethënë. Prandaj kjo është arsyeja që edhe mamat ton kur mësuan tani patjetër që na japin këshilla dhe shoqëria më vë në dukje ndonjë rrudhë në fytyrë. E kaloj pjesën e mbetur të ditës para pasqyrës dhe fiksohem, apo direkt takim tek estetistja? Jo, në fakt mua më ndodh kjo që në shoqëri gjithkohë sa herë që mund të takojmë, mund të konsumojmë një kafe apo aktivitet tjetër, thonë gjithkohë që pse gjithkohës me make-up? Hiqe njërë këtë make-upin. E ti detyrohesh thua, justifikohesh, po shiko se sa dola nga puna, më thënë ti mund t'jesh dhe pushim dhe punë e ndarë, po shiko sa dola nga puna, se të është bërë e përditshme tani, dhe është e vështirë që ndoshta nuk mund bëj këto make-up çdo ditë. Sa do të thjesht ti edhe kur nuk je në punë prapë ke make-upin? Jo, është pak ajo dalë edhe pa make-up, se nuk është se e kam problem, po regjia kam edhe 1 minutë. Përgjigje se filloi sigla. Shoqëria ime nuk merret fare me komente për sa i përket paraqitjes time, se unë jam
kush është rrethi im, më njeh shumë mirë për qëndrimet që unë kam përsa i përket rrudhave botokseve. Që do harxoni fjalën kot. Sa do harxoni frymë, ndaj nuk merr. Shoqëria ime thotë se pse ka dalë botoksi edhe unë them do ta bëj sot, po kisha pak punë, po merresh me botoks. Shoqëria e Senerës është më e lumë pra në botë, se i bën Senera botoks. E fundit, po e shkurtoj, kemi dhe 2 po e fundit. I dashuri, burri, si ta duam, në rastin tënd komplimenton mikeshën tonë të përbashkët pas një ndërhyrje estetike. E pyet shoqen direkt ku e ka bër, apo nuk i flas burrit 2 ditë? Nuk i flas burrit 1 muaj. Kisha ka se as burr nuk kam, po një rast hipotetik. Nuk do i flisi ati. Varet, si është shoqja. Shoqja është shumë herë më e mirë, sigurisht. Jo 1 muaj, po 1 vit pastaj. Frances? Tani as burr as të dashur, po gjithsesi asnjë nga opsionet nuk është. Se në qoftë se unë nuk dua që ta bëj për shembull ndërhyrje në fjalë, mund ta pyesja thjesht për kuriozitet që ta dija për referencë që filan doktor punon mirë ose ta mbaje shënim, ta kishe. Ta mbaja në xhep. Okej. Jo, ne nuk ekzistojnë kështu lloj gjëra. Tani komplimenton të gjitha gocat e Instagramit tim, të Instagramit vet, thot bravo, shumë bukur, më shumë. Ne kemi marrëdhënie shumë të hapur për këtë pjesë. Ju jeni 2 zemra. Ai është shumë okay me këtë pjesë. Komplimenton edhe punën tënde, indirekt. Indirekt, ndoshta. Kështu që jemi të hapur, nuk kemi fare kështu. Faleminderit, Senera, Francesca Sibora, diskutimin e vazhdojmë për mamat. Për si ftesën e radhës. Ftesën e radhës. Edhe për ty, ftesën e kemi nesër në orën 5.